що тут, чим як відкрита все. Как чуемеш збут сама шом. Мя ты крейтуй се коцат. Чуй. Масливе знаю. Хи мэдн фут. Ty poszli z złotem. To ma to czas, co my zbuty. Czy sama my po osmalet my probi. Most leave his case. Ку-ку. Я пробил тебе. Të mundur so komplet më rajm so kit me trup jam se zhin nga berat ka kazat pasha zotin e përbiti kajt. Dhe shfar mundi kejs. Në zona? Jo jo, me përbi. Jo, në të nga amë, për si në gjerë. Në gjerë në ndi të dhe. Në shkoj në të. Tak, że to mu czułem i ich kwiaty.